Mirë të ndërruar shikues, ndalemi në një lajm të fundit i cili na vjen nga qyteti bregdetar i Vlorës, duke se një person ka mbetur i plagosur dhe më pas është shoqëruar për spitalin e Vlorës për mjekim. Detajet do t'i mësojmë nëpërmjet kolegut tonë Edi Ruçi. Edi, të përshëndes, duket se Vlora nuk njeh qetësi, pra pothuajse çdo ditë apo një herë në dy ditë do të kemi nga një lajm të kësaj natyre. Çfarë ka ndodhur? Ju përshëndes, si që edhe ju e thasë, Vlora realisht nuk po gjen që si pas shpëtimit të tritolit, i cili dodi vetëm më tre ditë më parë, vjon një tjetër situatë pikërisht në lagjën pavarësia në Vlorë, në zonën e njohur si rruga e Çifajve. Bëhet me dia se kemi të bëjmë me një plagosje me armëzjari, ku ishte të 36 vjeç me inicialet DH, me dorë 30 plagosur në pjesën e dorës e paktën nga burimet e spitalit rajonal të Vlorës, e ende pa konfirmuar 100%, bëhet fjalë që të jetë jashtë rrezikut për jetën. Ka marrë plagë të lehta në pjesën e dorës, është plagosur me armë zjarri të llojit pistolet, por nuk dihen ende rrethanat e plota se si ka ndodhur ngjarja, nëse ka qenë një konflikt i trafit, apo ka qenë person i cili ka qenë i targetuar për një sulëm të tillë. Presim dhe ne për të marrë informacionet e fundit, është një ngjarje e cila ka ndodhur vetëm pak minuta më parë, dhe për këtë arsye është për e vështirë për të marrë të gjitha detajet e paraprakit nga vendi i ngjarjes. Megjithatë, ka një mobilizim të forcave të policisë, pavarësisht se këto janë thjesht informacionet paraprake? Po, sigurisht, unë ndodhem tashmë në vend ngjarje, siguruar i gjithë perimetri i sigurisë, se janë dy automjete të forcave blu të Vlorës, të cilat janë në gatishmëri, gjithashtu janë edhe efektivë të ndryshëm të cilat kanë rrethuar zonën dhe po bëjnë kreje në zonën. Vlen të cilësohet se lagja pavarësia është një zonë e frekuentuar, një lagje e frekuentuar në qytetin e Vlorës, është pikërisht në mes të bllokut të pallateve në lagjen pavarësia, dhe gjithashtu vlen të theksohet se ka kamera sigurie në gjithë zonën të bizneseve, të cilat pritet të sekuestrohen dhe ato pasmarrjes të provave për kase për të bërë të mundur identifikimin ose jo të autorit apo autorëve të mundshëm. Edi, të falenderoj për informacionet që ke përcjell. Në çdo rast që do të kemi një të dhënë të re, sigurisht mund të kërkosh lidhjen me studion.